Pra populli që votoi para 10 vjetësh ja futi kot. Se normalisht sipas tyre duhet kishte vazhduar ti mbante këta në qaf. Ndërkohë që ky tjetri, ky Gogoli i Lalzit, Gogoli digital në mënyrën më monstruoze bën propagandë për të futur panik për vaksinat që që nga në vdek e prurse, që Kina në paska quar letër dhe në paska thënë që i mos i përdorni, se do vdesin njerës, që paska në ardhë nga Serbia, dhe që paska në afat skadimi që ka kaluar, një pislëk nga fillimit e në fund. Dërko që Kina faktikisht ka filluar, të vaksinoj edhe më të moshuarit, sepse Kina ndoj një strategi tjetër, filloj nga më të rinë puna tyre, nuk nga duhet. Gjithë Turqia vaksinohet me këto vaksina që përbënd moshuarit tanë. Gjithë Turqia. Dhe plot shtetet tjera të botës vaksinohen shtu. Gjithë oboret mbretërore të lindjes mesme marrin këtë vaksin. Tani, si mundet të njerëzve të ju jepet prap mundësia që këta të kenë gjendorë. Dhe çfarë do bëjmë ta? Do bëjmë po ato gjëra.